Të dashur shikues, me njerë pas blokut të marketingu, si që dhe paralajmërua më herët, u rikthyem në studio, dita që shënohet sot përkujton edhe 17 nëntorin e vitit 1939, ku atë ko pas protestave studentore kundër pushtimit të Çekoslovakisë atëhershme, forcat naziste hynë në Universitetin e Pragës dhe ekzekutuan pa gjyq të 9 udhëheqësit e demonstratave studentore e gjithashtu dërguan edhe mbi 1200 student në kampet e përqendrimit e në njëjtën kohë dhe mbyllën të gjitha universitetet dhe i shndërruan në kazerma ushtarake. Ndërkaq ishte kjo ngjarje, prej së cilës edhe 17 nëntori është shpallur dita ndërkombëtare e studentëve, po edhe kjo është pikërisht tema dhe që do diskutojmë me të ftuarit tonë dhe do të marrim informata dhe mbi këtë historik, mirë po prej perspektivës së tyre. E të ftuar në studio kemi Vrajolli, në të kaluarën kryetare e Unionit të Studentëve të Fakultetit të Inxhinierisë Elektrike dhe aktualisht studente në këtë fakultet, dhe Egzon Daku, kryetari i Unionit të Studentëve Pro-Evropian, një prej organizatave më të mëdha studentore në vend. Mirëmëngjesi Diana, mirëmëngjesi Egzon, mirë se erdhët në studion tonë. Mirësi gjatë. E para një hyrje të shkurtër mbi atë se si shënohet kjo ditë, të filloja me Dianën. Diana, cila është edhe simbolika e kësaj dite kur flasim për në aspektin e kontekstit historik? Kjo ditë e simbolizon rëndësinë dhe ndikimin e studentëve në vendimarrje si dhe në shtetëndërtim. Po ashtu e simbolizon edhe gërshëtimin e 3 virtyteve që e karakterizojnë studentin, të aftësisë, mençurisë dhe guximit për të kërkuar vazhdimisht të drejtat e tyre, si dhe për të mos u nënshtruar ndaj asnjë padrejësie që u bëhet atyre, pra duke i pasur idealet gjithmonë të parat. Siç e theke, kjo datë na e kujton vitin 1939, ku prej kësaj pikërisht prej asaj ngjarjeje edhe është shënuar si dita ndërkombëtare e studentëve, ku megjithse studentët janë maltretuar, janë keq trajtuar, janë vrarë, e shumë prej tyre edhe arrestuar, ata prap i kanë pasur idealet para së gjithave, edhe prap kanë vazhduar punën e tyre, kanë vazhduar protestat, duke i kërkuar vazhdimisht ato synimet e qarta që i kanë pasur. Ngjarje të tilla ka pasur anë mban botës, mirë po dua të përmend edhe ngjarje të cilat kanë ndodhur pikërisht në Kosovë, sepse edhe historia jonë është ndërtuar mbi bazat të lëvizjeve studentore të cilat kanë ndodhur gjatë viteve 1968 për shembull, ku në 1986, më falni, ku pikërisht në këtë vit studentët kanë krijuar demonstrata, lëvizje studentore ku kanë kërkuar autonomi dhe universitet. Më pastaj kanë vazhduar në vitin 1981, ku këto demonstrata cilësohen si demonstratat më të mëdha në Gadishullin Ballkanik. Synimet e tyre ishin shumë të qarta. Ata kishin filluar për të kërkuar kushte më të mira për universitetin dhe për studentët, kanë kërkuar që t'ju përmirësohet menza fillimisht, mirë po kjo ishte vetëm një shkëndijë që më vonë vazhduan duke kërkuar liri, barazi, duke ditur se këto protesta e demonstrata u krijuan në regjimin e Miloševićit. Pastaj edhe në vitin 1993, ku studentët organizuan masivisht për të kërkuar republikë dhe pavarësinë e Kosovës. E dim pra që në këto protesta në gjitha prej këtyre janë maltretuar në mënyra të papërshkrueshme studentët, mirë po prap ata asnjëherë nuk janë dalur deri në realizimin e idealeve të tyre. Po sa i përket rëndësisë së këtyre zhvillimeve studentore në shtetëndërtimin edhe historinë e vetë Kosovës, Egzon, një mendim prej anës tënde? Po, sigurisht këta kanë pasur rëndësinë dhe rolin e vetë historik. Sigurisht do të me pa në aspektin dimensionin e hapësirës dhe kohës kur janë zhvillu. Protestat e 1968 janë, mendojon protestat një pikë these në rëndësinë e Kosovës, sepse ishin protestat për Universitetin e Prishtinës, cilat e themelu në vitin 1970. Dhe sigurisht që Universiteti i Prishtinës është njëri prej akterëve kryesor në këtë procesin e shtetbërjes të Kosovës. Sigurisht që këto nuk janë akte, protestat nuk janë akte. Sot nuk mundën më pasi lëvizje që s'mund të më bëhë sot, sigurisht kanë qenë proceset shtyme edhe cilat kanë rezultu dhe kanë kulmu me pavarësinë e Kosovës. Domethënë, po flasim për një periudhë mbi 50 vjeçare, e cila ka ndikuar drejt për drejt edhe e cila ka qenë shtys për
për me ardhur në ditën sot ku jemi. Domthonë protestat e 1968, protestat e 1981 dhe sigurisht këto protestat e 1997 të fundit, të cilat e kanë bërë një përballje direkte mes studentëve si trupa fizik edhe regjimit të atëhershëm. Domthonë kanë qenë ai momenti kulmor prej cilës pastaj ka shpërthyer edhe lufta çlirimtare e UÇK-s në Kosovë. Do të thotë që protestat dhe studentët e kanë shpërfaqë një farë gjendje jo të mirë të përgjithshme të popullit, edhe kanë kulmuar me studentët dhe në momentin kur edhe rinia ka arrit mos me duru këtu, atëherë edhe populli është sensibilizuar me një farë forme dhe vazhdimisht ka mbështet edhe kauzat e tyre. Do në kontekstin historik këto e kanë rolin e vet dhe sigurisht që secila ka një prapaskenë jashtëzakonisht të madhe të zhvillimeve të asaj kohe dhe të aktorëve të ndryshëm, të cilët kanë qenë pjesëmarrës. Po sigurisht që studentët ka qenë ata që i kanë shtyr, i kanë pri me guximin edhe me atë botën e vet ideologjike, sepse po flasim për një shtresë të shoqërisë që është pak më krenore, është pak më ideale në kuptimin e perceptimit dhe koncepteve të tyre. Po, kur jemi tek gjendja e studentëve sot, edhe me siguri sfidat dhe problemet janë të ndryshme, janë të vazhdueshme, veç se dallojnë nga koha në kohë. Po cila është gjendja sot, Diana? Ti ke pas rastin e përmendur në fillim programit, me qenë edhe kryetare e këshillit të studentëve në kuadër të fakultetit ku edhe studion. Aktualisht je student dhe besoj që ende je në rrjedhje me gjendjen e tyre sot edhe ndoshta ato sfidat dhe problemet kryesore me cilat ata ballafaqohen. Nuk mund të them se gjendja sot e studentëve është e mirë, për shkak se ka mjaftuar shumë probleme me të cilat studentët ballafaqohen çdo ditë, duke filluar që nga raporti në mes të studentëve dhe profesorëve e asistentëve, i cili është jo i kënaqshëm, e duke vazhduar edhe me probleme me të cilat ballafaqohet çdo ditë me ambientin, me konstruktin e fakultetit. Këto e kam fjalën për mungesën e laboratoreve, shembull në fakultetin e fizikës, e kam fjalën për mungesën e ambientit, mungesën e hapësirës në fakultetin juridik, ku është numri shumë i madh i studentëve, ndërsa sallat janë të vogla. Mirë po ka edhe probleme tjera, si që janë mungesa e literaturës. Po prapë këto janë probleme të cilat janë të evitueshme, edhe besoj që në një të ardhme të afërt ose të largët do të zgjidhen. Po ajo që më preokupon më shumëti, që më shqetëson, është fakti që ndikimi partijak ka arritur dhe ka depërtuar mjaft tek stafi, tek menaxhimenti i fakultetit dhe i Universitetit Prishtinës, gjë që ndikon shumë negativisht edhe tek studentët, për shkak se kështu dukuria e nepotizmit shfaqet dukshëm, e që është ndikon keq tek të gjithë kur bëhen padrejtësi të tilla. Kjo është ai problem që më shqetëson më shumë, edhe që nuk e di nëse do të zgjidhet ndonjëherë, pasi që në këtë mentalitet që jemi si shoqëri, pa u bazuar në ndonjë parti, nuk mund të funksionojnë as në universitet e as në institucione tjera. Po kur jemi tek zhvillimet e fundit në universitet, kohëve të fundit, dëshmitare cilave kemi qenë gjithë dhe vëmendja mediatike ka qenë aty, cili është edhe mendimi juaj studentor në raport me këto zhvillime? Po flasim për zhvillimet, sepse universiteti është mjaft dinamik se përket zhvillimeve. Si zhvillimet fundit unë kisha cek mungesën e universitetit në seancën gjyqësore në raport me kishën ortodokse. Ne si organizatë studentore, po të përgjithsisht studentët kanë shpreh indinjatën e tyre të thellë në raport me qëndrimet e rektoratit të Universitetit Prishtinës, sa i përket kishës së qendrën të kampusit universitetit. Ne dimë se ajo kishë është ndërtuar në kohën e regjimit dhe nuk është në simbolikën historike të saj, përkundrazi i bën dëm edhe universitetit edhe tonë shoqënisë. Mirë po kërkojmë përgjithësi dhe do të kërkojmë përgjithësi nga rektorati në raport me mos përfilën e tyre të seancave gjyqësore, kur kemi çështje kaq të rëndësishme. Sigurisht që roli kryesor këtu i bën jo vetëm rektorit, por edhe sekretarit si person juridik dhe personave të tjerë ligjor aty, të cilët e kanë obligim me ndjek këto, aq më tepër që janë një rëndësi të veçantë dhe aq më tepër që janë ndjeshme në raportin shoqëror. Kjo është njëra prej zhvillimeve që unë do ta veçoj edhe që është shumë negativ për universitetin, që si bën mirë universitetit dhe si bën mirë studentëve, aq më tepër kur ne kemi nevojë për hapësira, kemi nevojë për objekte të reja dhe kemi nevojë me u zhvillu si universitet.
fenomenet tila ose ngjarjet tila bëjnë dukje që rektorati Fares është në rrjedhat e zhvillimeve dhe të universitetit. Ngjarje tjetër e rëndësishme e kohëve të fundit është edhe shkarkimi i bordit të agjencionit akreditimit. Po flasim për një agencion i cili deri tash, domethënë fillimisht qeveria e Kosovës ka marrë një vendim konsideratën tonë ad hoc, vendim për një hershëm dhe ne po presim ende me i po cilat janë arsyet e atij vendimi, pse ky agjencion është shkarkuar, nëse është shkarkuar me qëllim për me përmirësu atë agjencion, gjë për cilën unë dyshoj sepse duke njohur reputacionin dhe kredibilitetin e profesorëve që kanë qenë aty, unë mendoj se është politike, në kuptimin që po tentohet më favorizu shumë programe të universiteteve, kolegjeve private. Mirë po shpresoj që qeveria të reflektojnë këtë drejtim dhe të thirret në cilësi, sepse pa cilësi ne sot kemi, sigurisht që edhe kjo është njëra prej arsyeve, ndomë studentëve, numri i madh i kolegjeve private, cilat programet e tyre akreditohen pa u respektu kriteret. As më tepër që ky agjencion është shkarkuar dhe kemi dyshimin ata që do të vinë, po shpresojmë që bëhet më e mira edhe në këtë drejtim. Kur jemi tek tema tjetër, Diana përmenda disa herë, tani më kthehemi tek viti i parë i studimeve kur ti ke udhëheq këshillën e studentëve. Po më intereson di se cila ka qenë përvoja jote si femër edhe në atë kohë, cilat kanë qenë kërkesat kryesore të studentëve. Në fakt të qenit kryetare femër e Këshillit Studentor të Fakultetit Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike ka qenë një privilegj, po aq sa ka qenë privilegj, ka pas edhe vështirësitë e veta. Mëj me thënë se ka qenë përvojë shumë e mirë, për shkak se duke e ditë që në fakultetin tonë shumica e studentëve janë meshkuj, udhëheqësja, liderja dhe bashkëpunëtorja njëkohësisht e tyre, tjetë femër, ka qenë një përvojë e mirë dhe një eksperiencë e mirë kur e den që po mundohemi përfaqësu studentët në mënyrën sa më të mirë edhe që ti përfaqësosh kërkesat e tyre, do me thënë organet më të larta. Studentat kanë pasur kërkesa të ndryshme, po ajo që më ka pengu edhe në ato kërkesa ka qenë se shumica prej tyre janë bërë në mënyrë anonime. Gjë që si që ceka më herët, ka ndiku raporti që mësimdhënësit, profesorët u ofrojnë studentëve, e që si rrjedhojë e kësaj, studentët nuk mund të ndihen lirshëm që t'ja bëjnë një kërkesë vetë profesorit, po duhet që të orientohen tek Këshilli i studentëve, edhe atje jo në mënyrë të drejt për drejt, me emër me mbiemër, por në mënyrë anonime. Pasi që mandej vazhdojnë shumë padrejtësi që profesori i bën studentit, ka pas shumë raste kur i kanë hupa fate ose provimet, mendojnë që mund me ndiku në notë e gjëra tilla, po prap cila do qoftë kërkesa e tyre, qoftë anonime apo qoftë në mënyrë të drejt për drejt, jam mundu me përfaqësu ashtu si që ju ka taku atyre, edhe që me undat gjithë të knaqën, mos me mbet dikush që nuk ju ka realizu kërkesa ose me pas paknaqësi më pak, se paknaqësit ekzistojnë gjithmonë. Po është mirë që bashkëpunimi me gjithatë ka ekzistuar dhe në një formë apo tjetër është mundu që problemet me i adresu dhe me i zgjidh mënyrën më të mirë të mundshme. Edhe uroj që në vitet në vazhdim këto sa më pak të pakohen, të flasim pastaj veç për zhvillime, për mirësime, jo shumë për probleme. Kështu që unë do t'i luajsja që bashkë të ndjekim edhe një historie që kemi marrë disa mendime të studentëve pikërisht lidhje me këtë temë, çka atyre mungon, cilat janë kërkesat e tyre dhe kthehemi në studio në minutat e fundit edhe i diskutojmë bashkë. Të dashur shikuese, ndjekim storien dhe kthehemi në studio. Ka qenë një anketë të cilën e kemi bërë në kuadër të rubrikës Edhe unë dua të flas, ku studentët kanë treguar për kushtet e tyre. Ndjekim bashkë dhe kthehemi në studio me të ftuarit tanë. Sot është dita ndërkombëtare e studentëve, datë kjo që shënohet si simbol i luftës kundër edukimit demokratik, e tani do të shohim se cilat janë kushtet e studentëve në ditët e sotme. Çka ju mungon juve si student, cilat janë kushtet me cilat po përballeni ju? Po kryesisht kushtet nuk janë të këqija kështu për student sa i përket mësimeve.
hapësirat janë gjitha kështu të adekuate dhe janë dispozicion për studentat, literaturë kemi të mjaftueshëm. Problemi kryesor që apo na jetë është i veç mu punësu. Punësimi do të thotë kuantitet ka sasi të mësimeve, ka literaturë, ka gjithsen. Mirë po, edhe kualiteti është shumë i mirë në rregull, profesorat gjithë në rregull, mirë po krejt që nuk po, si të popullin fjalë, nuk po dhezkja. Kjo dije jona edhe kë mundi joni nuk po paguhet me një fjalë. Kjo problem besoj që shtetëror këtu kanë do të mirët që tërkush me këto. Një student tani në me të vish me gra punës edhe të mësojmë. Po, mendoj që janë gjitha kushtet edhe secili student mundet me studiu. Si në Prishtinë edhe në vende tjera, qytete tjera. Mendoj që kushtet janë shumë, në fakt në fakultet janë shumë kushtet e mira, në fakt po masi e kryjmë fakultetin, studimet kryhen, në bas profesionit tem që jam gazetari, mendoj që kushtet janë pak ma nivel ma tolt, se gazetaria është pak një profesion që i lyp shumë punë, shumë në lokacionet ndryshme dhe po mendoj që ka munges të punës. Sa i përket kushteve, në Kosovë nuk janë aq të mira, sidomos liria për me fol nxënësat edhe këto janë gjërat ma primare që të me kanë të rregullume çamate. Apo mendoni që janë kushtet e mjaftueshme dhe sipas teje sa i sigurt së student për punësim? Kushtet mendoj që janë për student plotësohen kushtet, ka domethënë si më thon sa në rregull është, por nuk mendoj që do të kemi punë. Unë për shembull jam student 2 fakultete, mendoj që jam duke kryer 2 fakultete, dhe prapë e di që jam i pa punë. Domani kryj veç për haj që s'di, as se di çka ku me punu, as se di çka më pre. Jo, nuk janë as pak kushtet e mjaftueshme për arsye sepse na po kryjm fakultet e mas ne porrim shpejt. Kur gjë nuk është diçka që muna më thonë që muna me arrit diçka. Përderisa nëse vazhdo Kosova më kanë çështu asnjëherë. Po i mendoj që edhe jo, se i kryjnë studimet, po edhe jetë pa punë në atë aspektin që qa drejtimin tënë, jetë pa punë. Nuk mundesh me gjetë punë, edhe s'mendoj që janë kushtet e mira. E dëgjuam përmes rubrikës edhe unë dua të flas disa prej mendimeve të studentëve. Shumë prej tyre ishin pozitive që kushtet në fakultete janë të mira, mirë po pastaj ekziston problemi kur ata nuk arrin të punësohen. Ndoshta Egzon është problemi që nuk po munden me i shfaq në mënyrë publike ata që tha Diana ma herët, ato sfidat me cilat përballen për shkak të frikës të ndonjë akmari potenciali prej anës. Po, unë mendoj që pak hezitojnë, pak është edhe ajo çështja tjetër që sa kam pa mirë, dhe njeri kjo është puna e mirës është relative, dhe varësisht edhe sa mirë mund me pa. Sigurisht dallojnë edhe njësitë akademike, se cila njësi akademike i ka, se cili fakultet i ka specifikat e veta, dikush ka probleme me numër të madh studentëve, dikush me laboratore, dikush me punë praktike. Po ajo që ka evidente që përmendën secili student aty dhe që është një dukuri shqetësuese është sigurisht mungesa e perspektivës. Kjo është një problem madhor. Krejt këto janë probleme që evitohen, që gjatë kohës mundën më përmirësu ose kërkojnë investime të mëdha ose një angazhem më të madh. Mirë po mungesa e perspektivës, mungesa e tarmës studentëve, besimi të tyre në shtet është një problem jashtëzakonisht serioz. Edhe mendoj që pikërisht ky problem e shpërfaqet edhe gjendjen e përgjithshme të studentëve në përgjithësi në secilin universitet. Domethënë na më pas kushte jashtëzakonisht mira, mirë po në momentin kur nuk kemi perspektivë pune ose në momentin nuk kemi besim në institucione, atëherë gjitha këto bim poshtë. Ne po kryjmë një kolegj ose një universitet i cili po dohet jashtëzakonisht mirë në performancën e tij, mirë po kjo bjem poshtë kur nuk kemi të organizuar sistemin. Edhe mendoj që ky është një problem jashtëzakonisht i madh, ne nuk duhet më fokusu më në kuantitet, nuk jemi në kohën kur veç duhet me pas studenta, jemi në kohën kur duhet me pas cilësi. Edhe cilësia bëhet duke u rrit kriteret, duke u kërku performancë më e mirë dhe jo vetëm duke mbajt një nivel të kënaqshëm kalueshmëri ose po tash jemi në kohën sidomos po flas për Universitetin e Prishtinës, që është universiteti më i vjetër i Kosovës dhe që është krejt universiteti ame dhe këtyre universiteteve tjera që në qytete tjera, domethënë
Na nuk jemi në kohën kur na doan jurista në 6 universitete publike në Kosovë, sepse kemi numër të mjaftueshëm, jemi në kohën e kualiteteve. Mendoj që ky është një problem jashtëzakonisht serioz dhe sigurisht që kjo është ndërlidhur me politikë bërën aktuale në vend, është refleksion i krejt situatës politike në vend. Pikërisht Egzon më ndërlidh me këtë pjesën e ndoshta a mendon që kush mendon që na aktorët ky që duhen me po përmirësimin kur flasim për perspektivën edhe punësimin e trenjeve, ndoshta është dashur sa ofron mundësi në kuadër të fakulteteve që gjatë studimeve ato kenë të paktën ndonjë punë praktike që me po ajo që mësohet në teori si realizohet në praktikë. Jemi të vetëdijshëm gjithë që përvoja e punës pozon një vend kyç krahas studimeve. Nuk do të thotë patjetër që ti e përfundon fakultetin me njëherë do të zësh një pozitë caktuar në rast se nuk ke përvojë paraprake. Po, sigurisht. Kjo realizohet në disa fakultete, në disa forma, edhe secili fakultet është mundu me gjetë format e veta, mirë po jo në nivelin e kënaqshëm, jo në nivelin kur studenti del nga një fakultet i përgatitur me përvojën e mjaftueshme punës për me u qas direkt në institucionet. Që unë jam student i fakultetit mjekësisë dhe po flasim për praktika jonë bëhet në qendrën klinike universitare. Edhe për shembull praktikën aty përveç studentave të mjekësisë, që është një numër i madh dhe nuk është e përballueshme për klinikën universitare, tash kam filluar edhe të kolegje të tjera private me mbajt praktikën aty me lidhje marrëveshje dhe kjo pas të ngarkon po e bën gjendjen jo të kënaqshme në raport me studentët dhe në raport me cilësinë që duhet m'ju ofru atyne si praktikë, sepse pjesa praktike sigurisht që është element shumë i rëndësishëm për me dalë një student më i kompletuar dhe përgatitur për sfidat në jetën e tij. Diana dhe Egzon, unë desha me falendëru shumë që ndatë sot kohën e juaj me ardhur studiet tani dhe me bisedu pikërisht për një temë shumë të rëndësishme, cilës nuk po besoj që vetëm me 17 nëntor duhet i dhënë vëmendje edhe hapësirë, po kjo duhet me qenë kuadër përpjekje të vazhdueshme, qoftë vetë studentëve, qoftë institucioneve dhe nivelit akademik. Edhe njëherë faleminderit shumë që ishit sot dhe shpresoj t'ju kemi edhe herave tjera. Shumë faleminderit. Të dashur shikues, ishim bashkë me mysafirët tanë, Diana Vrajolli, studente e Fakultetit të Inxhinierisë Elektrike në Kosovë, dhe gjithashtu edhe Egzon Daku, kryetar i Unionit të Studentëve Pro-Evropian, e përmenda edhe më herët një prej organizatave më të mëdha studentore në vend.